domosdoshmërisht vendimi i gjykatës i formës prerë, qoftë të përvendë vepra shumë të rënda kriminale të bën kandidat për tu. Shikoni pak, ky është ambienti 41 bisit. Ku? Mos e shikoni personin, shikoni vetëm objektin. Duket personi, duket qartë që jeti. Një nishu të shkret në Sardenjë i quajtur Asinara. Në Asinara. Po, ky objekt Asinara. Ky objekt është ndërtuar vetëm për Totorinën. Është 41 bisi Totorinës. Si vetëm për gjithë këtë ndërtesë, vetëm ndërtesë, vetëm për një person. E kanë vizituar dhe brenda dhe jashtë, shikoni, edhe aty përveç kamerave, që e vëzhgon monitorin në çdo kohë, kishte edhe një personel që e vëzhgonte gjithkohon, madje personeli që vinte për të ndryruar të parin, duhet të vendosej mbrapa tjetrit dhe menjëherë largohej këtu vazhdon të shikimin e tjetrit. Përveç kamerave. Por mos humbur shikimin. Pa, ne kemi pasur specialistin si më të mirë që e ka, ai do vinë në Shqipëri për të mbaroj detyrën, se nuk i lejohet gjatë detyrës që të vijë të komunikojë çfarë 41 bisi. Specialistët më të mirë italian policisë burgjeve, dhe ai thoshte kur dilte Totorina në ajrim dhe futej prapë në 41 bis, ne kontrollonim edhe një herë nga e para, po çfarë? I hapnim gishtat e këmbës një nga një. Një orë, një orë. Për ditë. Për ditë. Kjo histori. E kemi kapur nga veshi djalin e vet ku na ardhi se tha ju jeni këta tha që mbani babain tim nga veshi. Pra që këtu është autoriteti ligjor dhe si e ti. Dhe ai ka qëndruar aty, jo shikoni tani. Tani është kritikuar këtu. Është Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë 41 bis. Por, si që kemi ne 41 bisin, ata kanë sigurinë e lartë në gjitha burgjet. Po, më thot dikush që nuk ka Amerika 41 bis, këtë që sa po më konfirmoj Vini, nëse merr një dënim për burg të sigurisë lartë, është një soj. Si 41 bis, 23 orë në qeli, një orë a i rinë, në ka pas të e kur të ne kemi në Peqin 2,